ka heshtje që na thonë gjëra të bukura. Si për shembull fytyra gruas në orë të vona të natës, kur e pa gjumë numëron me vete ditët e fundit të barrës. Ecë thuaj e këtë heshtje po munde. Ti muzikant me nota, ti piktor me ngjyra, ti poet me virsha, dhe ti aktor i famshëm me gjeste dhe fjalë. Për ta thënë duhet jesh një grua shtatzën, do më thënë dy fish e gjallë.